24 orë pas lirimit nga qelia, Lulzim Caka është shpallur në kërkim nga autoritetet, shkak është bërë konstatimi i paregullësive në llogaritjen e viteve të vuajtjes së dënimit pasi ka dalë nga burgu 4 muaj e 22 ditë para kohe. Ministria e Drejtësisë është vënë alarm mbrëmjen e së hënës pas informacioneve të dalë në media se Caka, ndaj të cilit rëndojnë disa akuza për vrasje në Berat dhe në Fier, kishte dalë nga burgu i Kosovës në Lushnjë. Pas konstatimit, ka nisur verifikimi nëse ai është ende në Shqipëri apo e ka lënë vendin. Menjëherë, sapo ka marrë dieni, kam urdhëruar verifikimin dhe hetimin e çështjes me grup të përbashkët hetimi. Në pranga u vënë dy zyrtar të burgut, të cilët kanë nënshkruar llogaritjen e viteve të dënimit prej vitit 2003, kur ai u ekstradua nga Foxha e Italisë. Shërbimi i kontrollit të brëmshëm të burgjeve. Orët e para të mëngjesit kreu arrestimin flagrant të Judmir Shurdit me detyrë drejtori i EVP Lushnjë, si dhe Lazar Minus me detyrë kartelist pranë i EVP Lushnjë. Lulzim Caka u dënua me 25 vjet burg për vrasjen e Pëllum Peminit në vitin 1997 dhe tentativës për vrasjen e dy efektivëve të policisë. Në atë kohë ai u përfshi dhe në bandën e Karbunarës. Për arrestimin e tij në vitin 1998, policia realizoi një operacion pranë banesës ku ai jetonte në fshatin Probat të Beratit. Në përleshjen me armë mbetën të plagosur drejtori i policisë Gani Malushi dhe efektivi Ilir Ngresi. Në vitin 2001, Caka arriti të arratiset nga burgu, ndërsa ndaj tij rënduan dhe akuzat e vrasjes për hakmarrje të dy personave të tjerë, të dyshuar se i kishin vrarë nënën në Fier. 21 vjeçari Bega dhe Cami, 22 vjeç, u gjetën të vrarë më 22 mars të vitit 2001. Në fshatin e tij të lindjes, në Probat, tashmë nuk jeton më njerëj, ndërsa familjarët e tij mësohet se janë shpërngulur në Tiranë.